po pra. Sa u shpëtoje se mundi, se tani po mundohen ta zinësi ta kuardisin, ka urdisin. Po që se di... Kur morën, kur e të pyte në hortën pra që... Betëm se am bërë shumë të treha, tani marën dhe qetësorin. Në vënd të rezervë. Jo, iku Ronaldo. Priti nga së vënd që këtë një prit. Prit, prit, atë e digjo. Kam një problem tani, që të sorë të futër në vënd të Ronaldos, për së bëjnë robat e Ronaldos në fushë, të të një të gjera. I kërë më blizë mënda kokës e kërë shkitore. I kërë më kërë shkitore. Bëu gati për mëzemje, që më ka të sorë një rezerva. I kërë shkitë gjëllaj. Do të ri uniforma i gjerë e Ronaldos. I kërë pita. Do të ri uniforma i gjerë. Mirë. I kërë për më nëjnë punë në lajrë. Se këndë një jam... Se vëndin kompromise! Sa i tonë, në vëndin në guzhin, ka leze lampjata, a i kalon shumë. Kush? Qetësori? Ore i kalon ky... Kush? Kujdesari, tutori. Elvisi të shi, Lui. Ore i një natë ishim këtu, erdi e vëzua nga gjumi. Po qeshme, ja, po qeshme, të qetësori që liruar. Po qeshme këtë, të bëri dhe këj për të gjerë, këj që s'ka o morë, upi iku. Po iku, po qeshori kështu hu. Nuk e di, sa mirë, ajo analizën që a bëri dhe sot ishe perfekte. Ore, unë duhet tipa dhe karakteri, këta një matrioshka, ma e di qëra matrioshka të ruse. Këta janë, një me vogël, pak me vogël, pak me vogël. Që pëthejnë? Ja, nuk... Nuk, Romika, se po ngushtohet loja, nuk është fillimi. Të përra lanta. Po pra. Se di, se... E unë sot prisa nominim të fort, ta shumë nga ato të dyja pra. Edhe unë. Di unë më rakshu. Si, kërësish, kur të mpi një gjë që se dohet, dhe kjo... Se di... Nuk e di, unë prisa nominim të fort, sot treshe, për zotin. Gjash veta, di do avakatin ata. Jo, do e ketë më të qartë publiku. Jo, jo, po prap, se po afrojnë ato, shoku, ku. E më mirë dhe këshu galat mund tjetës. Jo, jo, po afrojnë në finalit, në më që galat. Po sepse gjasht emra janë shumë, o shoku. Në bëhet publiku... Jo, e ka më të qartë, beso. Ore, si mbaj më ne, që kemi në shpi, ku shë nominuar, do i mbaj më në publiku. Jënë të rezi, da apin ato database-in. U apë kjo? Do apin ato. Që nga Dea, Dea nuk është... E, ajde flasim që për bujësin, dhe lëvda. Për qëfar? Për bujësin. Pse? Se diti lojnë tonë me këtë? A, që flisni për bujësin, dhe njërë të nëndaj që po bune alam. Edhe, bune erdi për këtu. Edhe, reforma për bujësin. Uri, se prodhishkoj të mu, rita për dhimi, të ullë dhe qmime, të ke përësisht, tak... E, di, kam përdojnë, të kam pasë bërë. Nese... Unë i thoja orë të shumë, hajt, hajt. Ako më s'po bëjt interesante? E, edhe ti jamarë. Unë janë në tre ashtu më burë, se që do fokusohet. Mendova të gjithë do ishin në të netë, emra tonë. Nuk u fanë. Te ju të rikësyrit? Po. Gale? Po janë dy të gjashta? Po janë, po pra, po janë këshu mase madhe? Nuk e di qa mase janë, po. Do... Aji trëmbet kjarët shumë që s'po i bën loje dhe aji të gjithë e bën të ashty sa të ashty. Kushtë ka Luizi. Dale? Jo, jo. Aji tani shumë i të reqë, ka shumë kujdes. Jo, jo, e shikojnë që nuk ka shtu. Se di. Analiza e kësaj antropologike që e përkryve. Pap, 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 pap. Po kur thonë, pëse fletë në prime? Po kur të flasë, më dhe, pëse fletë para dite, pëse fletë ma zite, pëse fletë në prime? Po, po, shumë, pëse deltim prime? Por unë nuk e them njerëzë pëse flisi në prime, follow, vla. Pëse deltim prime?